Me moton ti e uniku hap kampanja për vitin akademik 2024-2025 nga Kolegji Universum, ku prezentuan drejtimet e reja për studentet e rinj. Uran Raci, zëvendës president ekzekutiv në Universum, tha se kjo vjen si rezultati partneritetit me Arizona State University që është arritur vitin e kaluar. Studentët do të mësojnë me kurikula, materiale, cilat janë të përgatitura nga profesor të shteteve të bashkuara të Amerikës në Arizona State University. Studentët do të ndjekin ligjërata dhe do të ligjërohen profesor amerikan. Studentët do të certifikohen nga Arizona State University me certifikime cila kushtojnë mijëra euro dhe për studentët tonë janë pa pagesë. Ndërkohë, profesoresha Isabel Salvat tha se eksperienca për studentet e rinë në këtë kolegj do të jetë e veçantë dhe se projektimi i plan programeve do të korespondojë me tregun e punës dhe kërkesat e kohës digjitale. Të gjitha përpjekjet për mësim tek ne janë të orientuara tek motivimi, mbështetja apo ndihma për të arritur sukses akademik sa më të lartë. Prandaj çdo student në Universum Shtunik. Profesori Steven Keck, dekan në Universum, ndër të tjera tha se kjo kampanjë është simboli i gatishmërisë së kolegjit për të qenë shtëpi mbështetëse e rrugtimit profesional për çdo student. Arizona është një universitet i mirë dhe ajo që ka ne kemi synim është të bëjmë universitetin më të madh amerikan që do të jetë në dispozicion të studentëve këtu në Kosovë, por edhe më gjerë në Ballkanin Perëndimor. Nga ana tjetër, zëvendës presidenti për marrëdhënie me jashtë Valon Murati tha se inteligjenca artificiale ka bërë mësimin më kompleks dhe me më shumë ngjyra. Ne bëjmë përpjekje që përvojat e njerëzve, e liderve, e njerëzve të suksesshëm ti marrim, ti merrni ju si studentë të arshëm që në bankat e universitetit tonë, siç është Universum International. Ndryshe, Kolegji Universum ka lidhur partneritet me Arizona State University, i cili është universiteti më i madh publik dhe inovativ për 8 vite radhazi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nga 30 marsi i vitit 2023.